Sot do të organizohet Big Brother Radio, ku ju do të jeni live në Top Albania Radio, radion më të dashur të shqiptarve. Vëllai Mall ka vendosur që panelet për sot të jenë Romeo, Heidi, Ilnisa Meriton, Rosa, Francesca, Liam, Jetmir, Eriola, Rike, Francesca, Heidi, Romeo, Juli, Jetmir, Graziano. Dhe më thënë, këto 4 grupe kace, okej? Okay. Po pra paneli, dhe me thënë, këto njerëzit, për shembull, grupi parë është Romeo, Heidi, Ilnisa Meriton, Timan, Timaj, Miçik Men, Rosa, Francesca, Liam, Jetmir, Eriola, Rike, Francesca, Heidi, që Timaj Men, Romeo, Juli, Jetmir, Graziano, okej? Dhe nuk është se zbon këshu kush ka maru vezën, dhe me thënë. Po moderimin kush e... Temat që do të diskutoni duhet të jenë bi lojën dhe strategjinë e se cilit. Okej. Ok. Mbi lojën dhe strategjinë e secilit. Komentojnë të njëri tjetrit apo tonën, apo si të edhe çik të secilit, edhe çik përgjithësi, edhe gjë radio e bukur. Është e rëndësishme mos të mos të bëhet kakofoni. Meritoni e di që s'ka marrë vezën, nuk e ke bëu vezën. Mos të bëhet kakofoni, mos flasim si për njëri tjetrit zemër. Rosa, Francesca, Liam, Jetmir, e keni mbaruar vezën? Jo. Shiko, a dhe diçka tjetër. Vezën duhet ta merrni me veten në radio. Po pora, po si bie po më na ardh me vën. E kozie. Aha, okay. Juli, Romeo, Jetmir. Thank you.